muzikut më të ullët dhe ngjyrat më të mbyllta por shumë të buta dhe melankolike të kombinuara me piano do të jenë pjesë e performancës së sotme në Shopin Piano Fest Prishtina, nga pianisti Alberta Troni dhe holandezi në cello Karel Brendenhorst. Për të dy është hera e dytë që performojnë, por jo për publikun shqiptar, sepse Karel dhe Alberta Troni kanë performuar në Europe Summer Music Academy në vitin 2015. Me ftesë të saj, për të qenë pjesë e Shopin Piano Fest Prishtina, Karel, pa hezituar, pranoi të mbani një koncert për publikun shqiptar. Yes, first of all, I'm very happy. Jam impresionuar, për mua është hera e tretë që vinë në Kosovë, por është hera e parë që vinë në Shopin Piano Fest Prishtina dhe po më pëlqen shumë. Me Albertën kemi performuar edhe më herët në Europe Summer Music Academy në vitin 2015 në cilësinë e profesorëve, por në një koncert bashkë ne do të vim sonte ku do të performoj muzikë romantike, pasionante dhe vepra vërtet shumë të bukura për publikun. Të gjashtë pika do t'jenë të reja dhe është sfiduese do të thoja, por pra besoj që do t'ja dalim dhe do të sjellim para publikut të diçka të këndshme. Me një salë të re ku akustika është në nivel dhe ngrohtësia nuk mungon, do të performoj në përcjelljen e artistit holandez pianistja Alberta Troni, ku shprehet se stili dhe ngjyrat, po ashtu karakterit, nuk do të mungojnë në performancën e tyre sonte. Është faktikisht, do më thonë, bë interpretimi i dyta apo kolaborimi i joni përbashkët, i pari ishtë taj në Akademinë Verore Evropiane në vitin 2015, ku kemi qenë dytë në cilësinë e profesorave dhe kemi pas një pik të shkurt në kuadrët e koncertit të profesorave në atë vit dhe pastaj kemi vendosë që në tardhme të mbajmë një koncert të përbashkët. Këtë roa do më thonë, me ftesën time ka ardhë në Shopin Piano Fest 2017. Kanë mbetur edhe 5 mbrëmje deri në përfundimin të Shopin Piano Fest Prishtina. Ky festival, i cili është mbështetur nga Ministria e Kulturës, Komuna e Prishtinës, Universiteti i Prishtinës, Fakulteti i Arteve, Filharmonia e Kosovës, si dhe ambasadat përkatëse, nga ku vinë vetë artistët.